Banka e Shqipërisë njoftoi këtë të hënë nisjen e funksionimit të sistemit të pagesave AIPS Euro, që do të procesojë pagesat e klientëve të bankave në euro brenda vendit. Ky sistem do të sjellë një ulje drastike të komisioneve për transfertat ndërbankare kombëtare në euro. Deri javën e kaluar, transfertat në euro mund të bëheshin vetëm nëpërmjet përdorimit të llogarive që bankat shqiptare kanë në banka korrespondente jashtë vendit. Kjo rrugë krijonte vonesa në kohë dhe mbi të gjitha, kosto shumë më të larta krahasuar me transfertat në lekë. Me sistemin e ri, Banka e Shqipërisë ka përcaktuar edhe vlera tavan për banka tregtare lidhur me komisionet që ato mund të ngarkojnë klientëve të tyre. Sipas Bankës së Shqipërisë, përmbushja e këtij projekti nxit arritjen e objektivit të krijimit të një tregu modern dhe gjithëpërfshirës të pagesave me vlerë të vogël, të mbështetur nga infrastruktura të sigurta dhe efikase. Në ndryshim nga mënyra jo efikase e funksionimit të deritanishëm të tregut, nëpërmjet bankave korrespondente jashtë vendit, operimi i sistemit AIPS Euro ju mundson qytetarëve shqiptar kryerjen e pagesave në euro brenda vendit me kosto shumë të ulët dhe brenda një afati kohor shumë të shkurtër nga procesi aktual i kryerjes nëpërmjet bankave korrespondente.